etj. Pas disa ditësh larg ekranit, Edi Rama u rikthye në aktivitete publike me fokus nismën kryesore të qeverisë, Këshillimin Kombëtar. Në 12 çështje që ka hedhur për këshillim, ka edhe pika të nxehta si amnistia fiskale apo legalizimi i kanabisit mjekësor, të cilët janë parë me skepticizëm nga organet apo vendet partnere të Shqipërisë. Se nëse edhe qytetarët në shumicë mendojnë njënjë gjë, edhe kur konfrontohemi me partnerët tanë, ne themi, o, të lutem shumë, ky nuk është thjesht mendimi ynë. Këtë vendim ne kemi marrë edhe në bashkëpunim dhe duke dëgjuar dhe njerëz të këtij vendi, tani njerëz të këtij vendi kanë të drejtën e tyre absolute që të dëgjohen nga ne, por natyrisht që nëse i dëgjojmë do të dëgjojnë dhe ju. Takimi kryeministrit ishte në zonën e tij elektorale, Bashkinë e Durrësit, njësi e cila për pak ditë do të shkojë në zgjedhjet e parakoshme, ku mesazhi i Ramës nuk mungoi. Deri dje, ai ishte luli babës vet, sot është lul brava, mbaroi filmin. Kaq, ti je në Durrës, e të kesh mundësi të zgjedhësh midis tre vetave, ku dy janë burra. Këtë fushat elektorale, Rama e delegoi zyrtarëve të tjerë socialist, por afrimi i datës së zgjedhjeve duket se zbriti kreun e PS-s në teren.